cuia tu se mata, hein? É. Que tu aí onde... Que hoste dos cui corbit, hoste vafa e kamierit, i ke bajramet. Gjinet nonën e sharrës, ta hemi të snimat onën në grup bunarit, në grup shullonit mëth, e në ona e sogorës, gjatja si vjen pilta unë, ona e sogorës është. Kjo ona për ti është ona e pelëzëjës, e në lurthit, mulezës, e në tërnova poshtë është. Këto e në grupat e sharrës. Këto e në grupat e sharrës. Kjo është sëgorja tërma. Kodrat e sëgorës, ja. Ну, по крайней мере,